Dashur miq, kemi në studio antarin e katërt jurist, por edhe njeriu në shtëpis, kompozitorin Adi Hila. Adi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urime për detyrën e re. Faleminderit. Dhe kemi prezantuar pra një juri prej katër vetësh, Piro Çako, Kenta Ismaili. Ti mbajmë surprizë tre të tjerët. I kishim një javë të kaluar. Unë them ti mbajmë surprizë Piro Çako mbi Fina Kamenicën dhe Kenta Ismaili. Po vetëm Adin. Po. Mrekulli fare. A ti të ngarkua kjo detyr, apo e kështë piketuar vetë, pëse mos jem dhe unë në juri? Me thëmë duke të... qënë se ti i ke prekur më shumë fëmijët që në momentin për zgjedhjes e deri tani? Me thëmë të drejtën, në të gjitha edicionet, ka qenë një këmgullje Bledit dhe Pandit, që unë të isha prezent në juri. Gjithë se si prika një fëmijë. Mi po këtë vit, ngullën këmë që dy, si Pandi edhe Bledi që unë të isha në tar jurie. Më intrigoj ideja. Mi po kam përshqipjen që dohet një pozicion shumë i vështirë. Jo, unë në hasë absolutisht i vështirë, sepse do më thënë, t'ja di hilet në kuptimin e mirë fjallës programit, ndoshta të bje bara aty të t'jesh shumë, shumë i lidhës e tjerët me fëmijët. Fakti është që unë jam shumë i lidhur me fëmijët, sepse që në fillesat e audicioneve, unë kam qenë shumë prezent në përzgjedhjen e tyre, njëkohësisht përzgjedhja e repertorit, sugjerimet, idet, kemi qenë gjithmonë bashkë. Po dhe një anës dhe më e drejtë kjo, sepse e ndër të rallët, i vetëm në juri që i përfshirë kaj shumë në program, ndoshta është dhe merë anën pozitive, si nëmë, që ve godën që shumë plotë. Po, do më thënë kam një njohje shumë të mirë të fëmijëve, do më thënë, se qëfar specifike ka dikush, qëfar specifike ka një fëmi tjetër, por gjithsesi është shumë e vështirë. Neve e ndjej që do jetë shumë e vështirë, jo për mua, po dhe për tre antarët e tjerë, dhe për tre kolegët e tjerë. I kam pytur dhe antarët e tjerë, do më thënë, mes trurit dhe zemrën, sepse për më tepër që i bëjt fjallë për fëmi. Po. Për më tepër që i bëjt fjallë për fëmi. Nuk është x-faktor, nuk është ethet, nuk janë që vllati bën, ti s'bën, as net. Po. Ndërsa te Kalamaj, do më thënë, dhe kam bërë pyetjen, më i po do qash? Jo. Truri apo zemra? Në këtë rast. Zemra është shumë e rëndësishme. Ne punojmë me zemër. Problemi është që duhet të gjykojmë me tru. Ti do kesh vështirë, nuk e di. E ndi që do ta kem vështirë pasi është hedhe dhe shorteu. Dhe kanë rënë disa sfida. Si do të ndo parë, kotë? Pas vulluar dhe surprizat? Shorteu presupozon që janë 32 fëmi, dhe këta 32 fëmi, pasi është edhe një shorte, janë darë 16 me 16, dhe do të sfidojnë njëri tjetëri. U, pa pasë ka përqenë natë gjatë? Jo, natën e parë do t'jenë vetëm 6 sfida. Aha, a, okej. Do më thënë, në të tre anetet do ketë vetëm sfida, në tre anetet e para, ku ne do jemi të detyruar të përzgjedhim një nga sfidantët. Një nga sfidantët? Do më thënë? Një nga sfidantët. Gjusë për gjusë? Po. Pse më ka i sopatë si në fillim? Apo është të pa mundë? Do të anisim... Të zunë emocion që të anë imaginot të hënët, po... Po, të abete të pyrin do qash dhe tja, po... Jo... Ja të shofim. Jo, nuk ka... Duke dhe një orë si tipe dhe... Oke, edhe si batut, sigurisht, do jesh për pozicionin më të poshtë. Unë, vërtet, ndoshta mund t'jem natyre ndjeshme, por... Them se do mundohem do që ti mund emocion. E, ati, kjo qoni që kam vënë këta në sfon, nga bëhet kjo? Tra i kapeli un po d'argento li color. Kjo shkodrani? Po. E qa, e ka pjesë bukur ta. Më emocionoj, më qefi. E pa e ka parë që shkime në sonë që nëtë. Por... Kasi ty? Ka. Pa... Po ka Dani, se po po thoshtë e vikina tje, po që shkë popull që i zjerë që mund shumë? Êshtë një brez jezakonshëm. Dhe...
ka një kulturë të kënduari në skenë, një edukat të kulturë, një edukat të kënduari në skenë të çuditshme. Nga e morën atë? Të çuditshme. Është një brez shumë interesant, një brez shumë informuar, shumë i zgjuar dhe unë jam shumë i lumtur për këtë dhe shumë të talentuar. Ja, kjo për shumë kjo nuk e tipë të njëthë të këtë fëmijë, që veç? Sopra il viso c'è una ruga che non c'era. Provi a ragionare, fai indifferente, fino a che ti accorgi che non sei servito a niente. E vorrei giurare, rinnegare il cielo, perdere senza. Në kështë i marru fare, të bëjtoj. Do se Kani ka transmituar gjatë saj kohet të përmledet të vjetrave. Më kujtoj si si qire Massimo Ranieri kërë këtë nukë në këngë. Diçka tjetër. Po. Un po të isha në moshën e këtyre fëmijëve nuk do kisha guxuar kisha ju në gara të tilla. Domethënë është janë fëmijë shumë guximshëm. Janë fëmijë që tentojnë, guxojnë edhe fitojnë. Domethënë nga dolëm këta është pyetja. Si ka mundësi që gjithmonë kemi diskutuar edhe bashkë. Hajde inshallah vini deri gjem në gjithë mirë, po gjithmonë kam edhe më të mirë. Këtë vit ka dhënë gjë tjetër shumë interesante. Që nga 32 fëmijë vetëm 4 janë nga Tirana. Vërtet? Nga Shkodra? Jo, jo. Ka nga Vlora, ka nga Fieri, ka nga Kosova, ka nga Prizreni, ka nga Maqedonia, nga Dibra e Madhe. Kanë ndikuar, kanë ndikuar edicionet e kaluara të Gjeniut që kanë filluar ndoshta dhe ato ta themi mësuesit e muzikës në për rrethet të merren pak më shumë. Absolutisht. Se Shkodrat. Absolutisht. Absolutisht. Mbajmë kujtimin në Shkodër që absolutisht. Absolutisht. Po dhe Gjeniu tashmë është një patent shumë e konsoliduar, u bën shumë vite që organizohet si spektakël, dhe për më tepër që gjithmonë kanë nxjerr personazhe shumë të mirë, kanë nxjerr këngëtarë të jashtëzakonshëm në skenë. Dje në Facebook aty, e kishë nxjerrë me në tëndë. Ashtu, ha? Po, se meret vesh, normale. Këtu këtë janë njësë o këbëja, kur shpire deli, se është një përbjë edhe meret vesh. Po, në fakt, pas dhe një Gjeniu ofish, jo, Gjeniu 5, që është një Facebook, keni vënë Facebook? Po, është hapur një faqe e Gjeniut, ku neve njëkohësisht do të marim parasysh edhe votat e publikut. E publikut, po, sa mirë. Adi, nga i parit e i pesti, ta themi 5 breza, apo 5 ture? 5 ture. 5 ture. Deri tani do të thoja që... I pari ka që më i mirë, se i pari... Apo... Çdo gjeni ka pas të vetë. Mi atë e dim, po... Dhe çdo gjeni ka nxjerë... Meresi në atë parë, kërë janë 32 gjësej. Kërë janë gjithë. Lere që kush fitonë, kush eliminohet. Çdo gjeni ka pas talentet e veta. Dhe unë nuk mund të ndaj gjeni unë 1 nga gjeni unë 4, gjeni unë 2 nga gjeni unë 3. Sepse nuk mund të ndaj Dorina Garucin, që ka qenë fituse të parit, nga Laura Gjipi, që ka qenë fituse aje të tretit. Kjo, Laura, ba, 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 ba. E mbanim, po, e mbanim, se e mbanim në të shumë atë Laura. Po, se vjetë ka qenë, që është afer. Po. Po tjetër, Olta mbaj Montun, Gjensi Ka qenë Olta, Gjensi Lamyrtezaj, Kejsi Tola, po, Sheila, Aldo, Arilena, Elisa, Greta Koçi, Po jo kush është kjo? Vesa Smolica. Jo. Kjo është ajo pjallë mi. Jeti pjallë nga Shkodra. Jo, tjetra, tjetra. Tjetra që nam. O, tjetra. Na, kjo poshtë. Na, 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 na. Nise. Meti ka qënë tek Gjeniu. Kush Met? Meti që këndoj tek nga Magjike. A i nga Lazrati, po. Tjetër Gerta Mamutaj,
Po, mirë, edhe vllai, po. Po, janë afër, janë afër që din këto. Po përsa i përket se formën kalamaj, po përsa i përket juris, sepse duke parë si shikus, ka përshtypjen që 50% e kanë fëmijët natyrisht garojnë dhe këndojnë. Po 50% ka pas dhe juria, me personale shumë të veçantë, duke kujtuar këtu. Gjaqo Çakon. Jo, e mirë. Që kanë qenë antar jurie. Me këtë ka filluar, vërtet, Gjeniu. Jurit e Gjeniu të si përveç vizur, dy edicionet. Dhe si janë zgjedhur? Jo, thjesht ka qenë një konsulencë midis producentit dhe autorëve të programit. Unë janë diskutuar shumë emra. Po çfarë është parasysh aty? Është pas ka shumë, është po. Pat parasysh në radhë par backgroundi i çdo antari juri. Jo, ashtu ka shumë. Dhe tipi, personaliteti, tipi. Backgroundi në radhë par, çfarë përfaqëson një antar jurie. Dhe në të ketë, si me thënë, një farë larmije brënda për brënda juris. Gjithmonë në lidhje me muzikën. E qartë. Për shumë kanë qenë personale shumë interesante dhe debate që rionë e vetë juria. Kanë qenë shumë bukra. Nga njerë kanë qenë dhe do bëtë pika kulminante e programit. Po. Ndodhë. E, ta dojmë që të meti, nuk. Në meti, qëma është a i që kam pas qefun që e vija gjithë më përpati që ka qenë të Gjeniu, vërtet? Po, ka qenë të Gjeniu. Vija që shkën nga jote, apo vetë kaqë? Ka qenë të Gjeniu dhe ka qenë fëmi dhe i shumë i talentuar dhe pretendent shumë i fort. Po, shumë interesant dhe ka nga magjike. Po. Shumë interesant. Vali Kuqi një kosisht ka qenë. Êshtë motra e? Vlaj Jukës. A, është mashku, Vali. Po. Uj, keri pas të tani, më të këto. Po. A, oke. E, ky pra është meti që thoja unë. Po normal. E ka bërë, pas ka bërë filloren meti këtu. Po. Sa flutra më trazu në krahar orin tim u tremba se nuk ish provuar zemra dashurin. E sa bukur e jetova si kur tishte poezi. Ajo se dinte sa e doja, po pse ajo se di utohem, tu ndohem. Nga shpirti po më vjen t'ja them, a mos t'ja them, se unë të dua, lor më të dua. Ti e di që nuk ma thua, e bukur është edhe pse buaj. Të dua, lor më të dua. Sa fjalë për ty i kam menduar, për para te i kam haruar, se të dua. E sa bukur do të ishte të më doje edhe ti, pastaj bota do të jetë imja, e imja edhe ti. Shpirti po më vjen t'ja them, a mos t'ja them, të dua. Për para te i kam haruar, se
kam haruan thonin për në fakt do ta pyesja bletin po apo që se domethën te stafi organizator dhe stafi krijues për studion. Këtë vit televizioni Klan ka bërë një investim të papar në sistemin audio, ku transmetimi do të kaloj në përmjet një studio fantastike që do t'i shkonde për 7 këngëtarve të, do thaja pa frikë këngëtarve... Qashko që i stadium, qashko dhe një? Televizioni Klan, po, së fundmi... Pjesë e parë kuptova, po, qashko studio? Kjo është një studio audio, me pajisje të jashtëzakonshme. Është marrë tani? Po, e ka, është një investim i televizionit Klan. Qare gjithë. Të cilën juve do ta shikoni gjatë... Do prezentohet studio? Do ketë filmime të fëmijëve në atë studio, atje do ketë prova, atje do të andej do të vi transmetimi, do jetë lidhje ndërmjet studios qendrore dhe televizionit. Dhe them që është një studio që fëmijët atje që do të provojnë, do të shikojmë tonalitetet, do në gjithë shka do punohet, do... Fatit i brezi ati. Vërtet fatit i brezi kur mendojnë që sa me zika registruar, do më të ti vetë kur të këto fillimit e tua. Në këtë rast, me thëmë drejten, duhet me falenderu dhe producentin, zotin Aleksandr Frangaj, që ka realizua një investim të tilë. Bravo, sir. Më vjen mirë kur përnarë se në kokën nga audio të pakëtën. Mrekull di fare. Mirë, gjeni i vogël të hënë në orën 8. Të hënë në orën 8, dhe më dhënë me njerë bum mas temeve. Ose më nësak mas pare shikimit motit. Të hënë në orën 8 do të filloj një garë shumë e fort. Ore, kush prezent tonë? Talem që... Apo se themi gjitha të? Themi gjitha. Aaa, e rëndë si tonë. Kam parë pandin të krehur të qethurja. Edhe ndoshta. Mirë, na jep një doradhë meqense ja ke marrë dorën konkursit të gjenive, por të gjetur gjeniun e madh. Po. Gjeniun e madh. Ndërkohë, kë kemi gati? Okej. Fatime. Shakira. Përshëndetje Adi. Përshëndetje Shakira. Atëra di urime dhe qoftë i mbar ky edicioni gjeniu të vogël. Faleminderit. Por du të them, duhet të përqëndrosh aty ku t'esh në juri, të marrësh frymëthell dhe mendja të përqëndrohet që ta fitoj ai që e meriton. Po mirë, pse lutje mend ky? Po sigurisht ai që po. Atë doja të thosh edhe një gjë tjetër. Edhe prindrit të përgatiten që mos i bëjnë fëmijët të ndjeshëm që ai do të fitojë dhe ai ka zërin më të bukur sepse loja është kjo dhe dikush topin do ta fitoj ai që e meriton. Topin do ta fitoj për EPD-ja. Ajo që. Bravo. Mirë. Fatime. Me që konkuron, thot zemër? Atere, me që është Adi dhe do ma japi vlerësimin atë që unë meritoj, po e qikë më shumë Adi, se unë nuk jam në konkurs mirë. Jo, s'ka problem. Atere, unë Adi duat të dhimi një këngë greke, ku është këngëtare më e mire e Greqisë dhe Spina Vandhi, sepse ajo më pëlqen nga energjia që ka, pra ndaj dhe kam zjedhur këtë këngë, po mund mos të them dhe mirë këta, por e duat të them Greqisë sepse e kam lidhje shpirtrore këta. Po ka vetëm një problem që e para unë nuk di Greqishtë. A të thash? E dyta nuk e njohë muzikën greke, nuk e konsumoj muzikën greke, unë përgjithsisht më konsumoj muzikë shqiptare më nësë shumë. Mirë, të lutem mos u bëj racist. Jo, absolutisht, jo. Sepse, kur kam që në Greqi dhe unë nuk e dura do të racizmin, por nuk ma ka përdor asti në Greqi racizmin. Absolutisht, duke punuar me këngëtar shqiptar, ne konsumojmë shumë muzikë shqip. Dhe televizionin këtë janë është i prirur për të konsumuar muzikën. Absolutisht, duke parë që nga spektaklit që neve kemi organizuar. Nese gjithë si unë do të gjoj, po nuk do guptoj se qëfar të teksti. Vetëm muzikën dy gjoti dhe djeli më kupton mund nga nga shpirtrore se si i thema to. Po të ndajë, kam si bëjatë të ba për ty. Jepi. Ate. Te kuptona ty. Teksti shumë i bugur to. Teksti ku qeka. Poso së thelo, poso mu lipis, Giris e piso, ja ti su leo dhe Boro koriz e sena dhe Dhe tho gjirna se mena sa Ka tho tha su pethano A dhe thelo Shtë të duke shumë duar
posso se thelo. Oh, djell, un kam emocione. Po, si emocionon. Dëgjoj një sekondë. Oh. Çka ka dash autori tonë me këtë vargje? Po, këndoj, këndoj pati një. Po, po, se është në formë, po, se vërë e sotit. O, sa emocione, o djetë, prandaj ti kuptoni dhe emocione që ka një një në skemë. Po, e themë më raguja duke i thanë. Nga një ishin në djetë adi, e kap nëntën kjo? Kjo po të sforcohet pak, edhe pak fare, edhe po të mbaj mikrofonin pak më drejt. E shë, Fatime, shënoj to. Dhe portretin më përpara me kamerën, do më të shikoj pak më shumë nga djeli. Do të thoja që do të kishte rezultate të papara si një folse shumë e mirë. E mi ti? O, sa emocione kisha, o, Adi. A, sa emocione më dhurove. Mirë. O, sikur isha në skenë, o, Adi, vetëm ato përjetova si që tjetër. Tani, jemi lirëshme? E bukur është jesh në skenë, prandaj dhe fëmijët janë shumë të ndjeshëm dhe të përjetojnë të mikrofonin, skenën, jurinë, kjo është pjesa më e bukur. Mirë, zemër të lingu tani me vrap, mos pa edhe lingu vetëm, pa, ndërko që në lidhemi si me... Të dyja, këtu i kam. Me gocën e Korçës. Mi shpirti? Po, po, djel, po. Lushi? Udhërdo? Lushi është e re e sot, është prezentuar për e të parë. Po. Është gjeniu i njëri. Miss Korça, po. Miss Balkani, bravo. Po. Bravo. Për që studiuje se Arova, zemër, më bëhe halal. Për që studiuje? Agro? Agrobiznes. Agrobiznes, por do bëhet gazetare. E më? Bravo. A, është dhe. Lushi? Udhra. Këngë nga zemër. Në për djetor të dit lindjes të ndë, ke plodhura të mbita voli, dhe mi distyre një glop të vogël, shokët e të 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 ka në sjetë. Jo, dhe orkestralin e bugur. Dhe mi distyre një glop të vogël, shokët e klasës të ka në sjetë. Rëtë e rëtë për qarë, globi rotullohet, fluturoj mbi të. Mirë, se është dhe fillimi. Se, do më thënë, është prezentuar për e të parë, se do më se vore? Unë një këshill do t'i jepja, të vazhdoj studimet për agrobiznes dhe të bëhet gazetare. Faleminderit. A të ka merak vetë ajo? Në, në, në. Lushi? Udhro. Të hënë në zemër, a? Pa tjetër. A, e dhe visho. Ča. Ča. Oke. Se përqin Lushi që thotë udhro. Kiko? Udhro. Odetja! Po, Aldo, përshëndetja. A vazhën atë rejme, mos më rëtit. Po, unë kam përgatitur një këngë të Aurila Gaçës. Odeta që ka si repiste. E, u kjo... Jo, jo. Si goca halës të është bëjmë i qik veshje në skenika, dhe më të pamje skenika. Që këngë është, që këngë është? Është një këngë shumë e bukur, Aurila Gaçës, nuk e di se sa do t'ja arri, fatë ju është... Nuk është këngë Aurila Gaçës, po është këngë Ferdinand Dedës. Po pra, po që e këndon Aurila Gaçës, si zakonisht dirigjente... Mirë, atëre vetëm e kujdes për një që. Dhe vë këngën e Aurilës, po mundohë të kapësh në atë intonacion. Pa tjetër. Ja një sekundë që ta marrësh pak atë, ashtë të dhe, opa, të gjohet që Aurilë me që e këndon. Palim derit për ndimën, Aldo. Lutë mu, atë pun ka mundë, së kam në këmë tjetër. Qive, kujdes. Shku fillon? Ne të tre, që shë ajo? Qive? Ne të dy, kusë jemi ndarë. Jebi gasani, ha. Ne të dy, kur s'kemi heshtur, ëndra ime, një shpendime. Klahët atë mëre, qëllin gjenë atje, te këti. Kur je larkë të pres me malë, kur je pranë, grinde me ty. Jeta loj, qëfar është të vëllë, duhemi të dy, grindemi të dy, se di. Mjafton, mjafton, mi. Qetëso. Unë them që duhet të provoj në X Factor i goca, këndo ka shumë mirë. Sforcojt drejqë, sforcojt mizeria, sforcojt, se kur i doj ajo e qanë, bo. Do me thënë, zëri sa ishte aqë që i bukur sa dhe mikrofoni në i momentu stakua, do. E, pa mikrofoni lëre të njëse. Falimderit, falimderit, pa nuk më gjuat kërë frejni. Po lëre, po dhe të kemi malu. Pa problem. I pa ngrënë, shpirt. Pa problem. Të hanën. Ha, dhe shtriu. Ku jemi të një? Ola, maj? Faldo, përshëndetje dhe Hati. Përshëndetje.
Okej, unë e turpëroj gjithmonë Shkodrën në të kënduar, do të thënë, po. Ti s'ka problem turpëroj Shkodrën, po ndero Korçën me këtë rast. Hajde. Tu ishe ti. Apo prapë këtë temë. Po jo, se këndova herën tjetër. Tu ishe ti tun malen kodër, tu i prek lule gjithë me dorë. Mjafton, mjafton. Unë jam i disë Shkodrës dhe Korçës fituse. Prit që s'ke mbaruar. Po ka akoma. Gjera ka asë. Mirë, është Ola. Po Alda. Shtiru shpër ti. Di që i putë. Edhe Ola ishte e intonuar. Pa intonuar për zdoj, pa e bën kastite. Në, se njëftë edhe. Shkojmë tani ku? Gjera Kastra. Dori Hëmi? Po Aldo. Se të lash në fund, nga që më patakse para dy ditësh, të lash për në fund. Për që këngë e bëtë qëllë? Për fëmi, sigurisht. Unë vetëm për fëmi ditë këndoj. Po, ha. Më falë që nuk duhet të arëm pa përshëndetur edhe Zotin Hila, edhe suksese për detyrën e re. Faleminderit shumë. Të lutem. Të dasëm, jepi, ha. Hëmi? Po. Ashtu si që thash, do këndoj për fëmijët, po, edhe këngën që fëmijët e duan shumë, qenë gji vogël. Hajde, më që u këpute, me isa hajde, ka Gjorë Kastrë me në aqë. Po, në Gjorë Kastrë e konsumën shumë ishin e qingjit. Qingji vogël rimendu shumë bebe, beba, pse më rika që trishtu shumë bebe, beba, Eja, bashk në arë, tring, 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 unë blet lule ti habarë, tring, tring, tring. Qenë gjivo... Po i majle, lele, qiko se një tjetër këshu që tjetë pak më me ndyrë se qenë gjivo. Jo ka që pjekur, ha. Po tani, unë këto dy këngë, atë që këndova pardje dhe këtë di. Një minut, e kemi fatin shpesë përvojtën që se kapti, kapti. Kë? E kemi fatin shpresën? E kemi fatin shpresë dhe marëzim. E mo? Na jep një ngjëll të na mbroj. Zemër tje për të ABC-ja. Të mentor. Mirë, shtrillë ti një qik. Për unë. Po. Për mua, mbaruan konkurentët. Jo, kemi dhe një. Kemi dhe një. Ta lash nga zona jote në fund. Haj ta gjenë. Okej, ja sa të bëhet gati. Dere tani ato? Po deri tani është Gjiro Kastra në vend parë për mua. Po, të të vrasi fati me piru. Të betoj me piru, mirë shumë. Figura është gati? Altini. Oke, 30 sekunda, së presim Altinin, por spotin e fundit. Një spot që është 30 sekunda. Opa! Në mëngjesin të nga qyteti i gjithë të nga zhuto të letë, repiste. Oke, Altin. Po. Kujdes tani, si është dora Blorës. Jepi. Po. Doni një kongo vlonjate? Jo, e di që do deshte Adi, se ma tha tani. Adi do deshte sigler në emisionit. Po e për të këndoje. Qa të bëja? Siglën e emisionit. Siglën e këndon dhët? Siglën më pështu të është. Ajo, dikur i vogël isha, i madhë sa violina. Dikur i vogël isha... Tani sa po hutu është, i vesire. Hutu a hutu. Iku farë. Qa të këndoje ti dhe jërë burë në shpitë? E po, ishte një këngë shumë e bukur, që e këndojnë gjitha gratë kur janë në pushim të punës. Ka rari shpirte, mos. O filxan, baba gjan, pije o su bëksha kurban, pije more pije, se të paska ije. Mjafton e tirë, se jemi pak pangrënë, mjafton. Pa mati. Nuk kam përshimin që Altini duhet jetë nga Vlora, se Vlora nuk në një shumë. E me di, nuk e di kur që... Në nga gunoj. E kanë s'jelë dalë këtë në Vlora. Me siguri. Altino është rjo. Mirë. Atere, duke i uruar, Adi, do më thënë me këmë të mbarë të hënën. Faleminderit. Një sezon të mbarë. Faleminderit. Me emocione, sigurisht, do më thënë për ata që ndjekin, po sa më pak të kërë majtë, se në gjynaf. Edhe ty të vaftë të mbarë, bashkë me stafi, me pandë, me bledin, të tjerë t'i kam uruar. Faleminderit. Kemi nevoj për fatë, të kemi fatë, dhe mendoj që absolutisht do fitoj me i mjeri. Jam i sigur që do fitoj me i mjeri. Të martën marim opinionet me njëherë, mas në do s'pare. Të shofim. Sa e mirë ka qenë kjo, po do gjithë si kjo. Në të se kladëve, Pardonner, c'est
më shpraf. Mirë, atë faleminderit edhe një herë, ju vaf të mbar. Të dashur miq, ky ishte programi për sot dhe për këtë javë. Dëgjojmë me kësmet zotit të hënën në orën 17 minut dhe të hënën në orën 8 të darkës, menjëherë pas lajmeve, menjëherë pas parashikimit të modit, Gjeniu i vogël 5. Kalofshi mirë një fundjavë të këndshme. Tung tung.